më të madh deshat afeksoj është fakti mbi mënyrën e arrestimit, sepse shumë persona janë çuditur paksa për pse kishte nevojë që Meta të arrestoi teksa ishte duke kthyer në Tiranë në një operacion policor që ngjan një filmi aksion ku policia rrethon makinën dhe ai merret me dhunë nga makina në një kohë kur Meta ka qenë në hetim nga SPAK për një kohë të gjatë. Ai vete ka ditur, ka shkuar disa herë në SPAK për të dhënë edhe dëshmitë e tij, kështu që nuk është se ka pasur alternativa për të arratisur. Kështu që disa zëra sot e kanë komentuar edhe mënyrën e arrestimit të Metës. Po, dhe zonja Medini, pra arrestimi i tij vije vetëm pak ditë pasi Shqipëria pra progresoi drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, a lidhet gjithsesi edhe me zhvillimin politik ose hapat integrues të Shqipërisë, këto çfarë po ndjojnë me SPAK-un, arrestimin, hetimin ndaj shumë figurave të larta politike? Pas në dyshimi në fakt që ka rreth SPAK-u është krijuar 5 vite më përpara, por 3 vitet e para të krijimit të SPAK-ut kanë qenë më shumë vite të riorganizimit të institucionit, për shkak sepse ishte një institucion i ri dhe plotësimit me numër të prokurorëve, plotësimit të hetuesve edhe gjitha me radhë. Por ajo që po shihet në fakt në këto 2 vitet e fundit, që përkon edhe me kohën kur krye prokuror i SPAK-ut është zot Altin Dumani, po shikohet një lloj goditje që SPAK-u po bën në nivele shumë të larta, në nivele të larta për çështjet të krimit, por ashtu të krimit organizuar, por edhe për çështjet të korrupsionit. Dhe në fakt kjo është një klim e cila nuk ka ekzistuar më përpara në Shqipëri, ka pasur tek tuk arrestime të niveleve të larta, por me këtë lloj intensiteti që SPAK ka ndërmarë, dhe me këto lloj zeli, do thosha unë, dhe me këto hetime cilësore, të cilat SPAK po kryen, sigurisht nuk krahasohet me asnjë lloj etape tjetër të zhvillimit të Shqipërisë. Ka një frymë pozitive, ka një lloj entuziazmi, mund të them, që po theksohet edhe nga brenda Shqipërisë, por edhe nga faktori ndërkombëtar, të cilët më në fund po shohin që reforma e gjatë dhe e dhimbshme e drejtësisë po fillon edhe po jep rezultatet e veta. Ka një lloj entuziazmi edhe në kuadër të Bashkimit Evropian, për shkak sepse Shqipëria po progreson, po i kryen ato detyra që ka për të kryer. Tani janë hapur negociata për kapitujt, 33 kapitujt e Bashkimit Evropian, dhe ka një lloj, si të thuash, ambicie për të arritur, për të integruar, të paktën për të bërë detyrat e shtëpisë nga ana e Shqipërisë deri në vitin 2030. Dhe sigurisht në këtë betejë që Shqipëria dëshpërimisht kërkon ta fitoj, SPAK-u dhe drejtësia luajnë një rol të rëndësishëm, sepse normalisht kanë krijuar tashmë një trashëgimi, kanë krijuar një regjistër të arrestimeve të larta, të personave me funksione shumë të larta dhe me bujë, që sigurisht e ndihmon Shqipërinë për të konsideruar një vend ku pandyshkueshmëria në fund. Po, dhe krejt në